inspektori që i kam bërë qyshin në fillim vendodhen se ku jam e kurdet. Urna! Dokumentat në vend. Po dhe gjim pyt njërë të në gjohë. Qa të ti? Nëse kome? A se është me kome? O, i të është. Filmimin jam film publik do t'a faj. Eli! Oh my god! Atë thosh pas e leni me gjithë.